Procesin zgjedhore nuk janë lodhje, do thoja unë, ata do jenë sa herë tjetë, e para punës ka një statut Partia Demokratike, sa herë ta kërkojnë rregullat e statutit, dhe e dyta duhet di një gjë që procesi zgjedhor, sidomos procesi zgjedhor kam fjalën i votës së fshehtë, i votës së lirë, i votës së fshehtë, është rigjenerues, është jetësor për çdo organizëm politik, për parti politike, për një shoqëri, gratë parë. Sepse pas zgjedhjeve të lira, pa votën e fshehtë, atëherë nuk është demokraci, nuk ka jetë shoqëria. Kthehemi në një kthehemi sedentar, si para 90-s. Dhe Partia Demokratike, një nga shkaqet që arriti deri këtu, në këtë krizë madhe që po themi, po thuhet se është e kaluar, është sepse harroi pikrisht votën e fshehtë, harroi antarin e Partisë Demokratike, që është një faktor shumë i rëndësishëm. Dhe antarësia lëviz me votim të fshehtë, është e pamundur, është nuk është që mund punoj për shkak një kryesi partie, mund të punoj një sekretariat, mund të punoj një grup i vogël njerëzish. Kështu që antarësia ka votën. Andaj sa herë të jetë kërkuar nga rregullat e statutit dhe nevojshme, do kemi procesin zgjedhore. Po mas datës ishte dy që zgjidhet me votë fshehtë një antar një votë, në procesin një antar një votë zgjidhet kryetari i Partisë Demokratike. Kemi pastaj mbledhjen e Këshillit Kombëtar që do zgjidhet kryesin, sekretariatet, departamentet dhe vazhdon pastaj më normalisht puna. Gjithsesi, po përfundon strukturalisht përfundon edhe strukturalisht rivendimi i Partisë Demokratike, ristrukturimi i Partisë Demokratike. Për ta rimarrë ndoshta pyetjen e kolegut aty ku ai e la. Pas 22 majit, a do të kemi një aksion konkret të mirëfill të politik të Partisë Demokratike në një parlament i cili, edhe pse opozita është e ndarë, po njerëzit presin që sigurisht të adresohen problematikat e tyre të shumta përkrah edhe vendimeve që presin. Patjetër që do ketë një aksion të politik, madhe një aksion të madh politik, dhe do kemi një rikthim të opozitës së vërtet, ose si thush, është rikthyer opozita vërtet. Po deri tani po themi është rikthyer në parlament, nëse keni vënë re se çfarë opozite po bëhet në parlament. Merrni nga data 10-11 shtator, nuk e di kur është mbledhur për ky parlament. E deri tani çfarë opozite është bërë? Ka qenë një parlament që ngjante si një dhomë vakie, ku kishin shku për kryqëzimesh dhe hajde, jep kafe, qofshi vetë dhe kaq. Tani kanë ndryshuar gjërat, nëse keni vënë re, çfarë opozicioni ka. Që nga përplasjet me kryeministin e denoncimet aferave të ndryshme, deri të denoncimet e burrave të deputetëve që na paskan lindur me rëndësi strategjike të madhe në këtë Shqipëri, apo dhe gratë e burrave deputet, që pa prit pa kujtuar dolën shumë të rëndësishëm strategjikisht dhe po marrin tokën në projekte, dhe këto po denoncohen nga opozita, e deri të rezolutat për genocidet e tmerrshme që kanë zhvilluar në Ballkan, edhe të cilat nuk pranohen nga majoranta. Gjëra që as mendoheshin përpara. Dhe një opozita pa, por i kthehet fuqishëm në parlament, ka një problem, është e vërtetë, se tash nuk duhet të rrim të fshihemi, të fshihemi gjëra, sepse në një sistem demokratik gabimi më i madh është të fshihesh, të mos i bësh transparente edhe krizat, edhe problemet, edhe përçarjet, edhe përplasjet. Gjithë ditë sepse është i zgjidhur më mirë ashtu. Edhe do zgjidhet kjo çështje.